Zotëri gazetar, ti kameraman, atë qysh, se qysh për janë i si mërë mu bu ma interesant. Ti shko me zuëm, që ty mërë ma këtë zëthovën e tyne. Mere, unë pëjtë të në gjys të urs, edhe ti diri të qilë, do ke si trap, unë jo morë për janë jena. A mërë vërë, që i pojtë ma interesant. A më kupto, kishë jo më kona neje, po vikë neje. E ti të qilë, sti unë ta më me zeritmin, a më ne më në tri rallë qashtu. Qashtu, atë e shukë. Veç gutu po shpirtin e në të rrujë se të mos po në me isa. Gutu, mere, aje se shto. Ha? Se s'pa të njësa. Kua ne, ja, ne, që shto e diju nëpse. Hajt, mere, aje të e mora tje. E zida, qene, e një mirë. Pra, apë nga të regonit cilë është projekti për integrimin e pjesës veriore me pjesën jugore të Mitrovicës pas ju sa po erdhët nga jo pjesë? Po, jo një që sa po erdhët, po unë e qdo më njës, e qdo më njës shej të regimi që ato toka dhe Kosova shtrihet në suaqat të kufive të vetë, qysh është e në shkërume dhe para pome prej rambuje se që këndej, unë qdo më njës atje shkoj pi kafe, i pikope, edhe mandej, kalej në pjesën në gjugore në zyrën time. Kështu që tash edhe pas këtyre bisedimeve, të gjitha këto, si gjëshini, këto simbole të erësirës dhe të varreve, të mbeturinave të nacionalizmit sërboslavo-rus, do të zhduken, dhe do të jetojnë të gjithë shumë të barabartë, edhe sërbë do të kenë të drejtën e tyre sovrane për ta gëzuar e votën, për ta gëzuar e jetesën në Kosovë. Kështu që po edhe shqiptarët e jugut do të zgjojnë për shtëpijat e veta, pra Kosova do të jetë një territor kompakt dhe do të jetë gjithçka në rregull. Të jenë vetëm ditë numërume, me qenë se edhe tash nuk ka probleme, edhe tash lirisht, edhe humrin me kamerë, me shku, me dalë, me pi kafe, me shëtit, me hongër në i Banjalushki, që Banjalushki ka në taksi Leskova që i Rështila, edhe me jetue normal, se Kosova dijet është këtë nga teritorit vetë. Edhe këto jetë, qau boja, heo, e, këtori, bom, qëto gjerim, anitë, qëre, qëto gjerim e fshim ose doken, anitë, kasetën me një herë më në tjerë dhe më japë. A u mërën vesh? Që ashtu në shkaj të apoj? I haja vesh kumbe vetë bashku me një telefon. Mere, Sto, mere, Sto. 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 Mere, Ku më t'i komu kanë, Mitrovicës, në tokë temë. Që jau nënë veç tenka që si dhe zëmbren nënën e qetnikave. A i një t'krismat, bababam. Mu kanë dhe trupi pasha shpirtin e nënës. Kështu një teze, se këm po atë qim nënën që 8 vjetë. Po s'ka faj dhe e shkreta, hajde me pi qaj, hajde me nejtë, nga mërmadhe jem qërru. Po edhe unë budol po u qova në 8 sabajt, para mëna. Në 8 sabajt u qova, bismillah, se me i ro me kerë, me orën këtë qim nënën Mitrovicë, këtu t'i ndrojnë tabelat. Shtek që i ndrej tabelat unë me kojtë nënën, kërë për jetë si ndrej tabelat. Kësë edhe kësë të njetën. U tash me ironë për ora, si gjaja. Po u qovan të sabajt, kështu frizerin Prishtinë, mu bosin shko. Të dhe teru mi mërë dhe i pisi, se këtë me plesë qysh me ironave. Që i nënën lësë në gryje të engë gjujnë. E u tash me bo, kështë një fashkohu. Tash që po di unë a jetë sa shtremë të adin, se dhe unë pe Kur ronë thera, zherë që të e hongra forën, bre nënën bëte e u qipë. Përën s'kisha qore, edhe kapi që ka të fa, dërgjë piqë ka të matrë, tha, ti si albanat. Ashtë jasëm milë rëndës, po është farë se hongra forën. Tu mje këndej, që është i baba, mu kanë të trupit i shka. Pa i mirë. Po është farë mirë, kaja nënën të rejtë politikanat, unë të menu që Mitrovica jona. Ha mo min te Mitrovica jona, e le mo më s'lasem për përshem Qfar Mitrovica ma, që unë e kam dhe shpinktina, se me tezën e patën bo një farë trombi, 1 miljard me kanija, po kur se jep me kojtë nënët, kush me shqit? A shqitët dhe në Lindja, me kojtë nënët, kur se shqe,
kur, kur, kur. Nej, så 4 miljoner med bomber i bara. Jag känns att jag nog inte har varit dåre nere. Ska jag bara... Och så spyr till någon som kan se trupp i. Vad är liv så tid? Jag får dock nämligen. Jag får dock nämligen. Ska jag isbett på? Isbett. Hur måste vi få en isbett om gött jag passar? Kur är på det nu kom på politikan, tid, nu, nu. Që delëtët, kja të ka jonë me travicë. Edhe kur s'ka me posë bërë me bo, ato po thëtë mirë që këllota. Po, isho allan e ditë në Shqiptorët, bohëmi bashkë, e të cimë në në shkohët Amerika, po të cimë në në për... A i mirë, zotëni? Mëse doni me travicën kër, bo në bura, kazë edhe politikanëve, dhëtë me posë bërë, rënëf Kosova, republikë. O zëtni, a e mirë? Sa shtu livrit? O kryetar! Kryetar! Hajde marë se so ka livrit kësë. Qa ndodhe? Sa shtu livrit? Qa ndodhe ma e? Qa o kjo viktimë në kohë pa kohë në në një aqqirë. So do njeri me buhe diçka një projekt, a se ne vjen të vinë me projekt, me krejt shqiptori, se shqiptori kur dërgjofë në buhe, sot në kësi muta bre. A për shëpër se po hjekim në udhëtësia. Vjen të aminon projektin, ty të rahit, aty në për Mitrovic, ty provoku shkijet, bëllur për ingjinja. Pa hinë shqiptori, pa ishti unë, dhe këmënet, pu, ta qjefësha, vorrin, ta qjefësha. Qa me bota? Qa me bota, asë këmë pim kafe, shifë në këtë mund, një 2-3 disë së duhet me dalë me kumëtes, para bashkisë evropiane, e gjirojmë ma punë, sa qëtë zohën atë anej, në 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 pisare.